Mirëmbrëma, është edicioni qendror i lajmeve i cili nis me pak vonesë për shkak të zhvillimeve në Kosovë. Në studio tani jam me kolegun Edvin Peçi. Mirëmbrëma Edvin. Mirëmbrëma Ola, mirëmbrëma shikues të nderuar. Fillimisht ju njohim me zhvillimet kryesore deri në këtë moment të ditës. Qeveria e Kosovës vendos të heqë përkohësisht tarifën për lëndën e parë që vjen nga Serbia. Albin Kurti tha se ka vendosur një afat 90 ditor që Serbia të plotësoj kërkesat e Kosovës. Presidenti Ilir Meta tha për Euronews në Francë se në Shqipëri po vendoset një regjim njëpartiak që do të marrë nën kontroll të gjitha pushtetet. Sipas tij, vendi kërcënohet për kthimin 30 vite pas si në Korenë e Veriut. Ministria e Drejtësisë cilëson lajthitja akuzat e presidentit Meta. Sipas Gjonajt, presidenti ka problemin me reformën në drejtësi dhe asnjë akuzë nuk ja lehtëson hallet. Reagon presidenca duke i kërkuar ministres të tregojë bashkëpunëtorët. Sipas zëdhënësit Edi Blushi, me daljen e sotme, ministria pranoi fajin. Kryeministri Rama tregoi sot vendodhjen e pikave të karantinës për koronavirusin, të cilat sipas tij nuk duhet të jenë në male e pye, por në qendra të banuara. Karantina do të jetë në kovaleshencën e Durrësit dhe disa ambiente të posaçme në sanatorium dhe repartin infektiv. Shumë vendet e Europës dhe botës po përballen me raste të reja të koronavirusit. Danimarka dhe Rumania konfirmuan ditën e sotme rastet e tyre të para, duke anulluar një sër aktivitetesh. Në Itali shënohet ndërkohë viktima e 17, ndërsa në Greqi shtohen rastet e të infektuarve. Një numër i pakët të afërmish dhe mbështetësish morën pjesë sot në funeralin e gruas së diktatorit Nexhmije Hoxha, ku mungonte edhe njëri prej djemve Sokoli, të cilin e kishte përjashtuar edhe nga testamenti. Nexhmija do të prehet në krah të shoqit në varrezat e Sharrës. Vetvritet në banesën e tij autori i vrasjes së dyfisht në Rrëshen, Fatmir Kolecaj. 2 ditë më parë ai vrau ish gruan dhe kunatin e tij në Rrëshen. Familjarët e të afërmit negociuan për dorëzimin e tij, por 47 vjeçari nuk pranoi dhe sot i dha fund jetës. Ambasadori OSBE-s në Tiranë, Bernd Borchardt, vlerëson të mundshëm vendimin e Komisionit të Reformës Zgjedhore për krijimin e një qeverie tranzitore para zgjedhjeve, duke kujtuar shembullin e Maqedonisë së Veriut dhe Greqisë. Ish funksionar të lartë të Partisë Socialiste i dërgojnë Kongresit një mocion me kërkesën për reformimin e partisë. Ata kërkojnë ndër të tjera që kryetari të mos kalojë më shumë se 2 mandate dhe posti i tij të jetë i papajtueshëm me atë të kryeministrit. Ndryshimet e reja në kodin rrugor parashikojnë ndëshkime të rrepta për përdoruesit e alkoolit dhe celularit gjatë drejtimit të mjetit. Për ministrin e Brendshëm Sander Leshaj, në ndihmë të rritjes së sigurisë rrugore do të vinë edhe testet psikologjike për shkelësit përsëritës. Do të vjojmë tani më gjerësisht. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka bërë të ditur gjatë një konferencë të jashtëzakonshme se gjatë javës së ardhshme qeveria e Kosovës do të marrë vendimin që nga data 15 mars i këtij viti të hiqet pjesërisht taksa ndaj mallrave të importuara nga Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina. Ai theksoi se do të merret vendimi për të hequr tarifën për lëndën e parë që importohet nga këto 2 vende. Sipas tij, kjo është shenjë e vullnetit të mirë dhe gatishmërisë për fillimin e zgjidhjes së mirëfillt të mosmarrveshjeve ekonomike, tregtare dhe politike me Serbin. Ai i bëri thirrje Serbisë që të zotohet se do të jap fund fushatës për çnjohjen e pavarësisë së Kosovës dhe të fillojë heqjen e barierave tregtare jo tarifore ndaj Kosovës. Nëse pala serbe dëshmon për kushtim lidhur me këtë, atëherë qeveria e Kosovës do të heqë tërësisht tarifën për importet nga Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina. Ish kryeministri Haradinaj reagoi pas këtij vendimi në rrjetin social Facebook, ku shkruajti: sonte Albin mashtruesi u dorëzua përpara Serbisë. Ky është fillimi i kthimit të Serbisë dhe Rusisë në Kosovë. Albin mashtruesi nga sot jep përgjegjës për ripushtimin ekonomik të Kosovës nga Serbia. Zoti e bekoft Kosovën dhe popullin e saj, shkruan Haradinaj. Është vetvrar në banesën e tij autori i vrasjes së dyfisht në Rrëshen, Fatmir Kolecaj. 2 ditë më parë ai vrau ish gruan dhe kunatin e tij në Rrëshen. Familjarët dhe të afërmit negociuan për dorëzimin e tij, por 47 vjeçari nuk pranoi dhe sonte i dha fund jetës. Do të kemi një komunikim telefonik tani me Elidon Drekën për të mësuar më shumë në lidhje me këtë ngjarje, pra siç e ndiqni edhe me lajmin e fundit. Elidon, të përshëndes. Po, përshëndetje.
Pas 45 orësh kërkime nga policia e shtetit për autorin e vrasjes ndodhur në Rëshen, është bërë mundur që të lokalizojnë autorin e kësaj ngjarje në orët e mbasdites. Sipas policisë, autori është futur nëpërmjet pyllit në banesën e tij në fshatin Zemen të Lezhës. Forcat e FNSH-s të Shkodrës kanë arritur të krijojnë një perimetër të jashtëm në rrethimin e banesës dhe i kanë bërë thirrje autorit që të dorëzojë. Autori i ngjarjes, shtetasi Fatmir Koletaj, nuk i është përgjigjur thirrjes së policisë për të dorëzuar, por ka hapur zjarr në mënyrë të befasishme mbi forcat e policisë dhe përpasoi nga të shtënat është plagosur në këmbë dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën një punonjës i FNSH-s së Shkodrës. Në ndihmë të FNSH-s ka ardhur edhe policia e lokale dhe kanë shkuar së bashku me forcat e RNA-s ku kanë krijuar edhe rrethimin e dytë dhe i kanë bërë thirrje autorit që të hidhte armën dhe të dorëzojë nga policia. Fatmir Koletaj ku ka parë që s'kishte asnjë mundësi që të largohej nga banesa me një armë zjarri që mbante gjatë gjithë kohës në vete, ka vrarë veten. Aktualisht në momentet që flasim, në vendngjarje ka shkuar grupi hetimor ku po kryen edhe veprimet për dokumentimin e plot të kësaj ngjarje. Ndërkohë, Elidon, si është aktualisht gjendja e efektivit të policisë i cili mbeti i plagosur gjatë rrethimit të banesës së autorit të vrasjes? Të dhënat paraprake që vinë edhe nga policia e shtetit bëhet fjalë që të ketë marrë plagë të lehtë dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën edhe është transportuar menjëherë drejt spitalit ushtarak të Tiranës, ku dhe po merr mjekimet e nevojshme. Për sa kohë qëndroi i rrethuar autori i krimit i vrasjes së dy fish në Rëshen? A kemi informacion për këtë? Në fakt nuk ka zgjatur shumë rrethimin në banesën e tij pasi policia e shtetit për afro 3 ditësh që po ka vënë gjithë grupet e kontrollit në pjesën e zonave të pyllit ku ai ishin ndryshimet ku ai ndodhesh që në momentin e vrasjes ka zgjatur disa orë në banesë ballafaqimi ndërmjet autorit dhe policisë, ku së pari është krijuar një perimetër më i gjerë për t'ju afruar sa më tepër banesës, ku ata dyshonin se tashmë ishte strehuar autori i ngjarjes së Rëshenit, ku vrau bashkëshortën dhe vllajin kunatin e tij. Policia ka arritur që ta lokalizojë afër të pjesa e banesës nga pjesa e mbrapsme e jashtme. Më pas ai është futur brenda dhe ndërkohë ka autori i është përgjigjur thirrjes së policisë vetëm me armë. Kjo ka qenë edhe në momentin kur ka mbetur i plagosur edhe punonjësi i FNSH-s së Shkodrës. Edicioni, tashmë duhet të theksojmë edhe faktin se nga kjo ngjarje makabër 3 fëmijët e çiftit të Koletaj mbetën jetim. Kuptoj. Elidon, ndërkohë në lidhje me armën që ka patur autori edhe gjatë rrethimit, dyshohet që të jetë e njëjta me atë që është kryer krimi i dy fish në Rëshen? Në fakt ngjarja sapo ka ndodhur dhe këto janë detaje që ende nuk kemi arritur që të sigurojmë, por dyshimet janë që është njëjta armë që ai e ka mbajtur gjatë gjithë kohës me vete, që nga momenti që ka kryer vrasjen, largimi i tij në pyllet e zonës së Mirditës, më pas ardhja në banesë po nëpërmjet udhëtimi nëpërmjet maleve dhe pyllit që ndodhet afër banesës së tij në Zemen. Dhe kjo është dyshimet e para janë që është njëjta armë që është përdorur si në vrasjen ish bashkëshortes dhe kunatit, si dhe në vetë vrasjen që ka kryer sonte vetëm pak kohë më parë, vetëm pak rreth orës 19:30. Mirë, Elidon, të falenderoj për informacionet më të fundit që përcolle për shikuesit tanë.
Dhe pas këtij lajmi të fundit do të shohim tani të tjera zhvillime të ditës. Presidenti Ilir Meta në një intervistë për Euronews në Francë ka komentuar thirrjen e tij për tubimin e 2 marsit. Kreu i shtetit deklaroi se në Shqipëri po vendoset një regjim njëpartjak nga strukturë kriminale që do të marrë nën kontroll të gjitha pushtetet. Sipas tij, vendi është duke u përballur me kërcënimin për kthimin 30 vite prapa, si në Korenë e Veriut. Kur na ndajmë pak ditë nga tubimi që presidenti Ilir Meta ka thirrur në bulevardin Dëshmorët e Kombit, kreu i shtetit në një intervistë për Euronews në Francë i ka bërë thirrje popullit që të dalë në rrugë të mbrojë institucionet demokratike të vendit. Meta tha se në Shqipëri po vendoset një regjim njëpartjak me strukturë kriminale që do të marrë në kontroll të gjitha pushtetet, përfshi gjykatën kushtetuese dhe të drejtën e presidentit për të zgjedhur disa nga gjykatësit e kushtetueses. Kjo nuk ka të bëjë me luftën politike mes presidentit të Republikës dhe kryeministrit. Këtu po bëhet përpjekja e fundit që me anë të ligjit të ri që është krejtësisht kundër kushtetues son, ata duan të marrin kontrollin e gjykatës kushtetuese, që është institucioni më i rëndësishëm i Republikës dhe që garanton të drejtat kushtetuese të qytetarëve tanë. Ky është problemi dhe kjo arsyeja pse po i drejtohen popullit, sepse sovraniteti në Republikën e Shqipërisë i përket vetëm popullit shqiptar. Presidenti Meta tha se e vetmja arsye që qëndron pas thirrjeve për tubim është që të mos lejojë që Shqipëria të rikthehet edhe një herë në regjimin njëpartjak të 30 viteve më parë. Më duhet ju them se sot po jetojmë fatkeqësisht në një regjim njëpartjak dhe po përballemi me kërcënimin që të kthehemi 30 vite pas, kur ishim Koreja e Veriut e Europës. Është e qartë ashtu sikurse ka konfirmuar edhe OSBE ODIHR për ato zgjedhjet vendore njëpartjake që nuk ishin zgjedhje legjitime. Dhe sikurse u tha, dekreti i presidentit të Republikës për zgjedhje të reja vendore gjithëpërfshirëse për të tëra partitë nuk u botua në mënyrë jo ligjore në fletore zyrtare për shkak të urdhrit të Ministrisë së Drejtësisë dhe të Qeverisë. Meta tha se ndodhet në kushtet kur të gjitha mjetet institucionale për gjetjen e një zgjidhje kanë shtëruar. Pak ditë para tubimit të 2 marsit, presidenti i Republikës Ilir Meta ka pritur në zyrën e tij 3 ambasadorë të vendeve të Bashkimit Evropian. Mësohet se kreu i shtetit është takuar me ambasadorët e Spanjës, Holandës dhe Suedisë, me të cilët ka biseduar mbi situatën politike në Shqipëri. Gjatë takimit, presidenti Meta është përqendruar tek ajo që e cilëson si grushtin e shtetit organizuar nga majoranca për vënien nën kontroll të gjykatës kushtetuese, si edhe të planit të tij për organizimin e një tubimi qytetar. Në daljet publike, kreu i shtetit ka fajsuar kryeministrin Rama si përgjegjësin kryesor për atë që ai e cilëson si grushteti, ndërkohë që ka kallëzuar penalisht pranë SPAK-ut kreun e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi Ardian Vorrani dhe ministren e Drejtësisë Etilda Gjonaj. Dhe pikërisht ministrja e Drejtësisë Etilda Gjonaj, akuzuar dhe e kallëzuar penalisht nga presidenti Meta, tha se thirrjet e tij janë të dëshpëruara, ndërsa kauza e tij fiktive. Sipas Gjonajt, presidenti ka vetëm një hall, reformën në drejtësi. Një lëvizje fiktive në funksion të betejave të tij politike ka cilësuar Etilda Gjonaj kallëzimin që i bëri në SPAK presidenti i vendit Ilir Meta. Unë u rezervoj të gjithë keqardhjen time për hallin e madh që i motivon në luftën kundër reformës në drejtësi, por akuzat ndaj meje nuk ju lehtësojnë këtë hall. Në konferencën për shtyp, Gjonaj analizoi hapat e ndjekur për përzgjedhjen e antarit të gjykatës kushtetuese dhe zgjedhjen automatikisht të Arta Vorpsit, në mbarim të afatit 30 ditor që ligji i lë hapësirë presidentit të Republikës. Vetë ligji e ka lidhur kalimin e këtij afati me ardhjen e një pasoje. Pra me kalimin e këtij afati bëhet automatik emërimi si antar i gjykatës kushtetuese i kandidatit që është renditur i pari. Përballë akuzave të Metës për publikimin e vendimit në fletoren zyrtare, ministria solli në vëmendje nenin 3 të ligjit. Në një kohë që vendimi i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, që bëhet fjalë, ka renditur kandidatët për antar të gjykatës kushtetuese, pavarësisht se nuk referohet në mënyrë eksplicite në nenin 6 të ligjit për qendrën e votimeve zyrtare, sipas nenit 3 të këtij ligji, është një akt që nuk mund të përjashtohet nga ato që quhen akte të botueshme. Nesër do të kemi një vendim të gjykatës lartë për përzgjedhjen e antarëve të gjykatës kushtetuese, që do të ketë
po të njëjtin rregullim në botimin në fletoren zyrtare. Ministria Gjona i mëson faktit se botimi në fletoren zyrtare nuk i jep asnjë fuqi juridike akteve që botohen në të, përveç atyre që e përcaktojnë shprehimisht. Në këtë mënyrë, nëpërmjet botimit në fletoren zyrtare, bëhet i njohur botërisht antari i emëruar në gjykatën kushtetuese në mënyrë automatike apo e thënë ndryshe ex lege. Ka ardhur ndërkohë edhe reagimi i presidencës nëpërmjet zëdhënësit Tedi Blushi, i cili pas daljes për media të Etilda Gjonajt ka thënë se ajo nuk i dha shpjegim asnjë prej veprimeve që kishte kryer për botimin në fletore zyrtare të akteve të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, duke pranuar njëkohësisht edhe fajin. Blushi shpreh se tashmë kushti kryesor për hapjen e negociatave do të jetë hetimi dhe ndëshkimi i krimit kushtetues të kryer nga grupi strukturuar kriminal, duke i bërë apel Gjonajt të tregoj shokët. Zëdhënësi i presidentit ka publikuar faqe nga kushtetuta ku i përmend Gjonajt se nuk ka nen që i autorizon Ministrisë së Drejtësisë urdhërimin e botimit në fletoren zyrtare të një akti jo të nxjerrë nga vetë institucioni, aq më tepër që ai akt nuk lejohet sipas kushtetutës të botohet në të, pasi është një akt i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Pas deklaratës së Gjonajt reagoi edhe Partia Demokratike. Gazmend Bardhi deklaroi se Gjonajt duhet të gjejë një avokat në vend që të mashtrojë qytetarët. Kryeministri Rama tregoi sot vendodhjen e pikave të karantinës, të cilat sipas tij nuk duhet të jenë në male e pyje, por në qendra të banuara. Karantina do të jetë në kovaleshencën e Durrësit dhe në disa ambiente të posaçme në sanatorium për shembull dhe në repartin infektiv gjithashtu. Rama kërkoi të mos bëhet politik me këtë çështje, ndërsa publikut i bëri thirrje të mos bjerë pre e mashtrimeve. Nuk ekziston që karantinat të ndërtohen nëpër male, nëpër pyje apo në facilitete larg zonave të banuara. Kjo nuk ekziston. Kjo është një shpikje në vazhdën e ushqyerjes së infodemisë. Në rastin e parë të vendosjes karantinës, ne kemi përcaktuar disponimin e strukturave akomoduese publike të shtëpisë së pushimit të Ministrisë së Mbrojtjes në zonën e Durrësit, ku me OBSH-n është konstatuar përmbushja e gjitha kushteve dhe garancia për siguri të plot për të gjithë. Shërbimi i sëmundjeve infektive në qendrën spitalore universitare Nën Tereza dhe Spitali Universitar Shefit Ndroqi kanë gatishmëri bokse, dhoma izolimi funksionale dhe struktura në dispozicion për nevojë terapie intensive, sipas skenarëve të miratuar nga Komiteti i Ekspertëve dhe gjithnjë të konfirmuara nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Shqipëria vijon të mos jetë e prekur nga koronavirusi, sipas task forces së ngritur në Ministrinë e Shëndetësisë, 17 raste të dyshuara prej janarit kanë rezultuar negative, ndërsa ka një fluks telefonatash nga qytetarët për të marrë konsulencë mbi shenjat klinike. Ministria kërkon që qytetarët e ardhur nga Italia të vetë izolohen. Nga periudha e shfaqjes së epidemisë në Kinë, që në periudhën e janarit deri në mbrëmjen e djeshme janë testuar në total 17 raste, të cilët të gjithë kanë rezultuar negativ për Covid. Nga totali i tyre, 8 raste kanë pasur histori udhëtimi me Kinën dhe 9 raste kanë histori udhëtimi me Italinë. Nga survejanca e përforcuar në pikat kufitare, ajrore, detare dhe toksore, rezulton se janë vlerësuar në 24 orë të fundit 3500 udhëtar që kanë pasur histori udhëtimi me vendet me transmetim
të shpërthimit komunitar. Të gjithë udhëtarët triazhohen nëpërmjet triazhimit telefonik, duke udhëzuar për procesin e vet karantinimit nëse tregojnë shenja klinike apo histori udhëtimi në lidhje me udhëtimet e tyre apo kontaktet me personat që janë prekur nga Covid dhe sigurisht ndjekin çdo udhëzim të triazhimit telefonik nga urgjenca kombëtare. Absolutisht që nuk neglizhohet asnjë telefonat. Fluksi tashmë ka arritur në rreth 1200-1300 telefonata në ditë. Masa shtesë në Qaftan dhe Tushemisht ndërkohë në dy pikat kufitare pas konfirmimit të rastit me koronavirus në Maqedoninë e Veriut. Ndjekim raportimin e Lorena Kodrës. Kthimi me 3 turne i stafit mjekësor në doganën e Qaftanës, si dhe mbushja e skedave për udhëtarët maqedonas që hyjnë nga kjo pikë doganore, janë masat shtesë të marra orët e fundit në Qaftan. Pas zbulimit të parë të rastit në Shkup, ne kemi marrë masa shtesë, po qëndrojmë me 3 turne në të dyja doganat Pogradec në Qaftan dhe në Tushemisht, dhe shënojmë të gjitha skedat e udhëtarëve që kalojnë dhe të maqedonësve, se deri dje nuk kemi nim të maqedonësve. Mjekët tashmë me 3 turne masin temperaturën e çdo udhëtari që vjen nga Maqedonia, si dhe ka në dispozicion të udhëtarëve nga Shkupi, skedat e intervistimit apo broshurat e informimit. Udhëtarët e Maqedonisë, ashtu si të gjithë udhëtarët e tjerë që kalojnë nga kjo doganë, plotësojnë vend emër, vendin ku jetojnë, vendin nga janë nisur, se mund të jetojnë në vend tjetër dhe janë nisur nga vend tjetër, ku do shkojnë, sa ditë do qëndrojnë. Gjatë 24 orëve të fundit, në Qaftan kanë hyrë 1661 shtetas. Çfarë kontrollesh kanë ushtruar dogana nga jush? Me ne asgjë, vetëm ato të Italisë. Kush vjen nga Italia, neve nga Gjermania, nga Memingeni, jo. Momentalisht, grupet e mjekëve janë fokusuar tek udhëtarët që hynë në këtë pikë doganore nga Shkupi. Në Itali, numri personave që kanë humbur jetën nga koronavirusi ka shkuar në 17, ndërsa numri i personave të prekur shkojnë në 650. Ndërkohë, 45 persona janë shëruar në rajonin e Lombardisë, raportuan autoritetet. Përhapja e koronavirusit në Itali është ndruar në fokusin kryesor të Europës, teksa numri i personave që kanë humbur jetën nga ky lloj gripi ka shkuar në 17, por numri të infektuarve ka arritur në rreth 650, mes të cilëve edhe minoren, ndërsa 45 raste raportohet se janë shëruar. Zonat më të prekura janë ato industriale të Lombardisë dhe Venetos. Shkollat dhe universitetet vazhdojnë të jenë të mbyllura si mas për të parandaluar përhapjen e virusit. Ekspertët e ekonomisë friksojnë se përhapja e virusit mund ta çojë Italinë në recesion ekonomik. Frika nga koronavirusi ka bërë që njerëzit të mos frekuentojnë restorantet dhe kafenet, ndërsa shumë rezervime hotelesh janë anuluar. Masat gjithë përfshirëse të marra në Italinë veriore për të ndaluar përhapjen e virusit kanë nisur të shkaktojnë edhe depresion mes qytetarëve, ku profesionistë të shëndetit mendor kanë raportuar rritje të vizitave të njerëzve që bëhen viktima të ankthit, ndërsa 50.000 persona qëndrojnë të vetë izoluar për të mos u prekur nga koronavirusi. Psikologët dhe psikiatrit thonë se ka pasur shenja shqetësuese në disa aspekte të sjelljes publike, duke ju referuar bushatisjes së supermarketeve. Një psikologe me qendër në Rom shprehet se shumë njerëz arrin të adaptohen me situatën, por shumë të tjerë reagojnë sikur të ishin nën bombardimet e luftës së dytë botërore, ndërsa autoritetet po përpiqen të sigurojnë popullatën që të shmangin panikun. Është e vështirë të luftosh frikën kur dikush përballet me diçka të padukshme si një virus, thot psikologu Gabriele Zanardi. Papa Francesco është shfaqur i sëmur gjatë një meshe mbajtur në Vatikan. Ati i shenjtë është parë duke u kollitur dhe me rruf teksa takonte njerëz, një pjesë të cilëve me maska për shkak të përhapjes së koronavirusit të ri. Vatikani ka reaguar lidhur me gjendjen e papës 83 vjeçar duke u shprehur se ati i shenjtë është i sëmur lehtë, por nuk do të mund ta mbajë meshën në Rom. Megjithatë, ai do të vijojë me planin e tij ditët në vim, bëri të ditur Vatikani duke mos dhënë detaje lidhur me natyrën e sëmundjes që ka prekur Papa Francesco. Shumë vendet e Evropës dhe botës po përballen me raste të reja të koronavirusit. Danimarka dhe Rumania konfirmuan sot rastet e tyre të para duke anulluar një sër aktivitetesh.
Shumë vende europiane po përballen me raste të reja të koronavirusit. Për herë të parë, Organizata Botërore e Shëndetësisë deklaroi se virusi po përhapej më shpejt në Europë se sa në Kinë, vendi ku e pati origjinën ai. Gjatë këtyre ditëve Austria, Kroacia, Greqia, Norvegjia, Zvicra, Gjeorgjia, Maqedonia e Veriut, Danimarka dhe Rumania raportuan rastet e tyre të para të koronavirusit. Shumë prej tyre përfshinin njerëz të cilët kishin udhëtuar së fundmi në Itali. Në Greqi, numri i personave të prekur nga koronavirusi ka shkuar në 3. Gjendja e këtyre personave është e qëndrueshme, raportojnë mediat greke. Më shumë raste u njoftuan edhe në Spanjë, Francë dhe Gjermani, ndërsa Irlanda shtyu një sër aktivitetesh sportive. Në Mbretërinë e Bashkuar, ku janë raportuar 13 raste, testet për koronavirus janë duke u shtuar për të përfshirë njerëz që shfaqin simptomat e ngjashme me gripin. Jashtë Europës, Algjeria, Brazili dhe Pakistani gjithashtu raportuan infeksionet e tyre të para me koronavirus. Në Iran, pika kryesore në lindjen e mesme, me gjithsej 19 të vdekur dhe 139 raste janë raportuar gjatë javës së kaluar. Gjithashtu të mërkurën Koreja e Jugut, grupi më i madh i infeksioneve jashtë Kinës, raportoi një total prej më shumë se 1200 të sëmurësh dhe 12 personash të vdekur deri më tani. Në Kinë ka një rënje të numrit të prekurve dhe të vdekurve nga koronavirusi. Autoritetet vendase po i nxisin qytetarët që të mos anashkalojnë shenjat dhe simptomat madje, duke i shpërblyer financiarisht nëse paraqiten në spital. Në të gjithë vendin po ndiqen masa të rrepta, dezinfektimi në rrugë, banka, mjetet të transportit publik gjithashtu. Kina ka raportuar 433 raste të reja me koronavirus, ndërsa gjatë ditës së dieshme në këtë vend kanë vdekur 29 vet, numri më i ulët i vdekjeve që prej shpërthimit të epidemisë. Në total, numri të prekurve nga COVID-19 në të gjithë Kinën ka shkuar në 78.497, ndërkohë qyteti i Qjanjangut me 1 milion banor do t'i shpërblej qytetarët me nga $1.400, ndërsa ata në mënyrë proaktive raportojnë simptomat të sëmundjes dhe koronavirusi konfirmohet pas testimit. Autoritetet e këtij qyteti kërkojnë përmes këtij vendimi që të nxisin qytetarët të vizitohen duke shmangur përhapjen e virusit. Kina u ka kërkuar bankave dhe institucioneve të tjera huadhënëse që të dezinfektojnë kartmonedhat dhe t'i mbajnë ato në një zonë të thatë për 7 ditë si pjesë e politikave për të frenuar përhapjen e koronavirusit të ri. Për më tepër, autoritetet u kërkuan bankave të pastrojnë sipërfaqe që preken shpesh nga klientët, siç janë bankomatet me dezinfektues. Autoritetet kineze gjithashtu që prej nisjes së epidemisë kanë dezinfektuar të gjitha mjetet e transportit publik, duke përfshirë metrot, autobusët dhe taksit. Një numër i pakët të afërmish dhe mbështetësish morën pjesë sot në funeralin e gruas të diktatorit Lajmeve Hoxha, ku mungonte edhe njëri prej djemve Sokolit, të cilin e kishte përjashtuar edhe nga testamenti. Lajmeva do të prehet në krah të shoqit në Varrezat e Sharrës. Lajmeve Hoxha u varros sot pa kërkuar kur falje, si bashkëpunëtorja më e afërt e diktatorit Enver Hoxha. Në ceremoninë e vakët, me pak familjar, të afërm, e pjesa tjetër nostalgjik të diktaturës komuniste, prej tyre të ardhur dhe nga Kosova, ra në sy mungesa e djalit më të vogël të Lajmeves, Sokolit, i ndarë për së gjalli me nënën e tij. As Sokoli, as gruaja e tij Liliana dhe as mbesa e preferuar Valbona nuk e falën deri në vdekje nënën, dikur të plot pushtetshme, të akuzuar publikisht prej të dyve si bashkautore në helmimin e të atit, Enverit, skenar që sipas tyre ishte realizuar në bashkëpunim me shokun më të ngushtë, Ramiz Alin, dhe mjekun personal të diktatorit, Isuf Kalon. Por në testamentin e Lajmeve Hoxhës të zbuluar pas vdekjes, mësohet se ka qenë kjo e fundit që i ka shpallur non grata, duke i përjashtuar si djalin dhe nusen e tij nga familja Hoxha. Trupi pa jetin e Lajmeve Hoxhës është vendosur në Varrezat e Sharrës, në krahun e djathtë të bashkëshortit, diktatorit Enver Hoxha. Fjalën e rastit e mbajti kreu i shoqatës së veteranëve të Lanç, i cili me gjuhën e njëjtë para 30 viteve, tha se Shqipëria humbi një luftëtare të madhe të çlirimit të vendit dhe ndërtimit të Shqipërisë socialiste. Por ndryshe nga vlerësimi nostalgjikëve të komunizmit, emri i Lajmeve Hoxhës në Shqipëri lidhet direkt me krimet e komunizmit.
Për 50 vite, 99 vjeçarja ka qenë personi më i afërt i diktatorit komunist Enver Hoxha, që nga martesa me të në vitin 1945 e derisa ai mbylli syt në vitin 1985. Për këtë arsye, ajo është cilësuar si një nga personat me ndikimin më të madh në krah të shoqit, në krimet e shumta të kryera gjatë sistemit totalitar, që nga vrasjet pa gjyq dhe gjyqjet e montuara, internimet masive dhe zhdukjen e shumë personave pa adresë. Por pavarësisht listës së gjatë të akuzave, Lajmeve Hoxha nuk shfaqi kurrë as pendesën më të vogël ndaj të përndjekurve politik, por dhe ndaj shqiptarve që jetuan një nga diktaturat më të egra në Europën lindore. Përkundrazi, ajo i legjitimoi dhe i mitizoi në publikime e libra krimet e komunizmit, deri ditën që mbylli syt, e vetmuar dhe e braktisur në një cep të laprakës, ku ishte sistemuar pas daljes nga burgu në janar të vitit 1997. Një grup ish të përndjekurish politik përpara kryesisë së kuvendit kanë protestuar duke kërkuar dënimin e krimeve të komunizmit. Me natyrë simbolike, ata kanë djegur disa nga figurat politike që sot marrin vendime, ndërsa dje ishin pjesë e sistemit komunist. Një grup ish të burgosurish politik kanë protestuar para kryesisë së kuvendit, ku kanë djegur më pas fotot e disa prej eksponentëve drejtues të së majtës, por jo vetëm. Fotot e djegura në mënyrë demonstrative i përkisnin figurave të njohura, duke nisur nga kryeministri Edi Rama, kreu i kuvendit Gramoz Ruçi, i zëvendës kryeministri demokrat Ilir Usmajli, Fatmir Xhafaj, Arben Kraja, Spartak Brau dhe Lajmeve dhe Enver Hoxha. Torturuar burgosën në Shkodër. Ky është Ilir Usmali që na përjashtojnë 2007-ën, qindat burgosën. Po lloj figura sot mbak parlamenti shqiptar fatkeqësisht. Po ne atë kanë për shkotorët e diktaturës komunizme. Protestuesit thanë se nuk do t'i ndalin protestat derisa qeveria të miratoj statusin e mohuar të ish të burgosurve politik, si dhe të rrëzoj ligjin e 2007-2009 që i mohon dëmshpërblimin financiar një numri të madh personash që kanë vuajtur në burgjet komuniste. Bëjmë apel. Shumë kategori burgosurve dhe të internuar janë përjashtuar nga masa e dëmshpërblimit. Ka qenë një vendim i gabuar i marrëveshjes pozit-opozit të vitit 2007-2009. Kërkojmë një status që e ka lindja, pensionet posaçme. Të pyetur nga News24 në lidhje me vdekjen e gruas së ish diktatorit Enver Hoxha, ish të burgosurit politik thanë se nuk lumturohen, por se indinjohen te i mase, pasi sipas tyre, Lajmeve Hoxha ka lënë pas qindra persekutor, të cilët sot janë në kupolën qeverisëse. Nuk është fjala që na të lumturohen për vdekjen e dikujt, se jeta e njeriu është në dorën e Zotit. Por keqja më e madhe se ata lanë një histori shumë kriminale, ata lanë edhe pasash të tjerë kriminal, të cilët ala drejtojnë Shqipërinë, komunizmi vetëm sa është modernizuar. Regjimi slavo komunist i Enver Hoxhës, domethënë që udhëqi për 45 vjet, mbolli krijoi njeriu e ri, njeriu përmbindësh me dy koka që shkatruan sot 30 vjet Shqipërinë. Ish të burgosurit politik paralajmëruan vijimin e protestave deri në grevurie. Ne jemi po të ndorë me komunizmin, pa ne që ne do bëjmë një grevë si 2012. Gjatë ceremonisë së varrimit të Lajmeve Hoxhës, ra në sy varri i harruar dhe i shkatruar i presidentit të parë të Republikës Omer Nishanit. Varri ndodhet në të njëjtën parcel me varrin e diktatorit Enver Hoxha. Në këtë varr të harruar e të shkallmuar, prehen eshtrat e presidentit të parë të Republikës së Shqipërisë, doktor Omer Nishanit. Siç tregojnë pamjet e filmuara me ditën e së njëjtës, mermeri i vjetër e i rrënuar që mbulon varrin është kepur keqazi. Pamja e shëmtuar e varrit të një personaliteti të shtetit shqiptar, që çuditërisht nuk është vënë re nga punonjësit që mirëmbajnë varrezat e sharrës, është pikasur nga personat që mirnin pjesë në ceremoninë e varrimit të gruas së diktatorit Enver Hoxha, që është varrosur në të njëjtën parcel, vetëm pak metra më tutje. Nuk dihet ende nëse dëmtimi është vepër e vandalëve apo nga ndonjë shkak tjetër. Me profesion mjek, Omer Nishani njihet në histori si antizogist dhe antifashist dhe ka marrë pjesë me armë në dorë në luftën e dytë botërore, deri në çlirimin e vendit.
Me ardhjen e Partisë Komuniste në pushtet, ai u emërua fillimisht Ministri i Punëve të Jashtme i Shqipërisë, e më pas deputet dhe në fund kryetari i Presidiumit të Kuvendit Popullor, që në atë kohë mbante edhe postin e Presidentit të Republikës. 8 antarë të Partisë Socialiste me styresh zyrtar të lartë janë drejtuar Kongresit të kësaj partie me një mocion ku kërkojnë reformim. Në mocion kërkohet sankcionimi i papajtueshmërisë së postit të lartë shtetëror me atë partjak, si edhe dënimi i çdo kujt që ka manipuluar votat në zgjedhjet e brendshme partjake. Në prag të Kongresit të Partisë Socialiste, 8 antarë të kësaj force politike, me styre ish zyrtar të lartë, kanë dërguar një mocion me kërkesën për reformimin e partisë. Përmes mocionit kërkohet rishikimi i programit dhe statutit të partisë, duke theksuar se duhen përjashtuar nga partia çdo kush që ka manipuluar votat në zgjedhjet brenda saj. Cilido porositës dhe përfitues i manipulimit dhe vjedhjes së votave në zgjedhjet brenda partisë, përjashtohet përgjithmonë nga Partia Socialiste, pavarësisht kohës kur e ka dhënë porosin ose kur ka përfituar nga manipulimi dhe vjedhja e votës, pavarësisht funksionit që mund të ketë patur ose vazhdon të ketë në parti apo në pushtetin legjislativ dhe ekzekutiv. 8 mocionistët kërkojnë lirinë e shprehjes së brendshme në parti, vendimarrje dhe drejtim kolegjial të saj. Po ashtu sipas tyre Partia Socialiste duhet të jetë një parti me integritet, e paprekshme nga korrupsioni dhe krimi i organizuar. Në kërkesë theksohet sanksionimi i kufizimit të mandatit të drejtuesve të lartë të Partisë Socialiste. Funksionet e kryetarit, sekretarit të përgjithshëm dhe sekretarëve të Partisë Socialiste janë të papajtueshme me funksionet e presidentit të Republikës, kryetarit të Kuvendit, kryeministrit, ministrit dhe kryetarit të Bashkisë. Numri i mandateve partijake të kryetarit, sekretarit të përgjithshëm dhe sekretarëve të Partisë Socialiste kufizohen deri në 2. Në Partinë Socialiste njihet e drejta për oponencë kolektive të organizuar në forumet partijake vendimarrëse qendrore si garanci strukturore për mbrojtjen e demokracisë së brendshme. Kërkohet që në programin politik të sanksionohet marrja e nismave ligjore për amendime ndryshimeve që u bën kushtetutës në vitin 2008, referuar sistemit zgjedhor. Mocionistët kërkojnë verifikimin sistematik dhe pas një përjashtim të pasurisë të gjithë personave që kanë kryejnë ose do të kryejnë funksionet e larta shtetërore, konfiskimin e pasurive të tyre të paligjshme, si dhe dënimin e abuzuesve, pavarësisht funksionit politik që ka patur, që ka aktualisht apo që mund të ketë në të ardhmen. Ambasadori i OSBE-s në Tiranë, Bernd Borchardt, vlerëson të mundshëm vendimin e Komisionit të Reformës Zgjedhore për krijimin e një qeverie tranzitore përpara zgjedhjeve. Në një intervistë për News24 për kolegun Ergjys Gjençaj, kreu i prezencës OSBE-s evidenton adresimin e marrjes së masave për të ndarë krimin nga politika, si dhe pajtohet me mundësinë e prezantimit të partive me elektoratin përmes listave të hapura. Ulje në tryezën e reformës zgjedhore të gjitha palëve politike në Shqipëri për kreun e prezencës së OSBE-s në Tiranë, ambasadorin Bernd Borchardt përbën një lajm shumë të mirë, por palët mbeten ende larg arritjes së kompromisit të madh. Një ndër pikat që kanë ndarë majorancën dhe opozitën jashtëparlamentare lidhet me propozimin e kësaj të fundit për krijimin e një qeverie tranzitore para zgjedhjeve. Në opinionin e ambasadorit Borchardt, kjo mund të jetë një zgjidhje. This is not a recommendation which came from OSCE or ODIHR. Nuk është rekomandimi i ardhur nga OSBE ODIHR. Megjithatë, një qeveri teknike përpara zgjedhjeve do të ishte në parim një zgjidhje e mundshme. Keni shembullin e Maqedonisë së Veriut me kushte specifike dhe atë të Greqisë. Pra është e mundur, por vendimet i merr politika shqiptare dhe ne nuk japim opinion as pro dhe as kundër. And we do not give an opinion either pro or contra. Ndarja e krimit nga politika pjesë e kalendarit të punës së reformës zgjedhore. Sipas ambasadorit Borchardt mund të arrihet përmes krijimit të një strukture të pavarur për të trajtuar pretendimet për presionet mbi administratën dhe abuzimin me burimet publike në procesin zgjedhor. Let me give you a question on 2 different levels. Më lejoni t'ju jap një përgjigje në 2 nivele të ndryshme. Së pari, hapi më i mirë për të rikthyer besimin tek kandidatët do ishte që partitë të paraqisnin kandidat të pastër. Ligji ashtu quajtur i dekriminalizimit u lejon partive që të kontrollojnë kandidatët e tyre të mundshëm përmes prokurorisë shumë përpara zgjedhjeve. Aspekti i dytë është se sigurisht duhet të trajtohen krimet elektorale. Merrni shembullin e presionit ndaj administratës publike. ODIHR rekomandoi fuqishëm krijimin e një strukture të pavarur për të trajtuar pretendimet e presionit mbi administratën dhe abuzimin mbi burimet politike në procesin zgjedhor. Reforma zgjedhore mund ta krijojë një strukturë të tillë, si dhe një procedurë në
të cilën punonjësit e administratës mund të denoncojnë çdo presion politik ose abuzim të burimeve. Këta denoncues duhet të gëzojnë më pas statusin e një sinjalizuesi. Should then enjoy the status of a whistleblower. Kreu i prezencës së OSB-s nuk është i prirur të thotë se cili nga sistemet zgjedhore është i duhur për Shqipërinë, por ai pranon se prezantimi i partive politike me lista të hapura do të ishte një hap pozitiv. Here I think I should give you a reply on 3 levels. The first is that OSCE and ODIHR. Këtu mendoj se duhet ju jap një përgjigje në 3 nivele. E para është OSBE-ja dhe ODIHR-i. Bëjnë rekomandime për përmirësimin e kodeve zgjedhore, por ne nuk u sugjerojmë shteteve se çfarë sistemi zgjedhor të kenë. E dyta është se sistemi zgjedhor është shumë i rëndësishëm për lidhjen mes kandidatit dhe zgjedhësit, elektoratit e tij, dhe më vonë midis deputetit dhe njerëzve që votuan për të dhe partitë e tyre. Sa më të forta të jenë partitë në sistemin zgjedhor, aq më i fortë është roli i tyre në politikë. Unë personalisht, dhe kjo është pika ime e tretë, pra unë personalisht simpatizoj një sistem që krijon një lidhje të fortë midis kandidatit dhe elektoratit të tij. Listat e hapura mund të jenë një opsion i tillë. Në intervistën dhënë për News24, ambasadori Boshart shprehet mbi mundësinë e kalimit përmes një procesi vetingu të kandidatëve në zgjedhje. Kreu i prezencës së OSB-s mbështet depolitizimin e administratës zgjedhore, e cila sipas tij nuk duhet të jetë në dorën e partive politike. 350 familje po trajtohen me bonus qiraje dhe janë bërë 1400 aplikime online për procesin e rindërtimit në Kavaj. Kështu deklaroi në një intervistë për News24 kryebashkiaku i Kavajës Redian Krali. Ai premtoi se asnjë qytetar nuk do të mbetet pa u ndihmuar. Tërmetin 26 nëntorit prej Kurrëndë dhe Kavajën. Fatmirësisht nuk u shënuan viktima, por shumë qytetarë mbetën në qiell të hapur pasi banesat e tyre u shkatëruan. Në një intervistë për News24, kryetari i Bashkisë së Kavajës Redian Krali deklaroi se qytetarët u mbështeten me të gjitha mundësitë dhe aktualisht 350 familje po trajtohen me bonus qiraje. Kemi 350 familje që e kanë përfituar bonusin e qiras. Bashkia ka qenë gjithmonë e hapur gjithë ditët e javës, 24 orë, dhe çtu ndjel e hapur. Kush ka ardhur ka aplikuar, sipas të tjerëve, sipas që i kemi shkuar edhe vetë, i kemi dërguar dhe në çdo moment unë pres prapë. Kushdo që vjen, bën sado familje që vjen prapë, thras këshillën bashkiak, i miratojmë dhe përfitojnë direkt bonus qiras që kanë marrë pagesën. Kryebashkiaku Krali deklaroi se procesi i rindërtimit është i gjatë dhe se Kavaja është në fazën e aplikimeve, ku deri tani janë regjistruar 1400 aplikime online. Ai u bëri thirrje qytetarëve që të aplikojnë deri në 28 shkurt. Ky është një proces realisht që kërkon kohën e vet, është një proces i gjatë, po jo pafundësisht, ka fatet e veta, gjithçka. Aktualisht jemi me aplikimet, jemi 1400 aplikime deri tash që flasim. Deri me datë 28 është afati i fundit. Duhet të përfitojnë nga rasti të bëhet edhe një herë thirrjeve të gjithë qytetarëve të Kavajës të vinë të aplikojnë kush është i prekur nga tërmeti. Është një proces që do të marrë realisht shumë i drejtë. Kush është i prekur do përfitojë. Sipas përcaktimit që ka bërë instituti. Kryebashkiaku i Kavajës siguroi qytetarët se asnjë prej tyre nuk do të mbetet pa u ndihmuar. Unë zyrtar bashkie dhe qeveria do ta ndjek dhe vetë personalisht këtë proces derisa të gjithë bashkëqytetarët e mi të hyjnë në shtëpitë e tyre, të gëzojnë shtëpitat e reja. Këshilli i lartë gjyqësor përfundoi procedurën e vlerësimit dhe pikëzimit dhe i dërgoi presidentit Meta propozimet për 3 emrat e kandidatëve për gjykatën e lartë nga një për secilën fushë administrative, civile dhe penale. Ata janë Sokol Sadusha, Ervin Pupe dhe Ilir Panda, të 3 juristë të spikatur. Në muajin mars, gjykata e lartë pritet të plotësohet me 3 anëtar të rinj që vijnë nga radhat e jo gjyqtarëve. Këshilli i lartë gjyqësor përfundoi procedurën e vlerësimit dhe pikëzimit dhe i dërgoi kreut të shtetit propozimet me 3 emrat e kandidatëve, nga një për secilën fushë, administrative, civile dhe penale. Ata janë Sokol Sadushaj, Ervin Pupe dhe Ilir Panda, të 3 juristë të spikatur dhe me karriera të gjata mbi supe. Në fazën e fundit të procesit, që është seanca dëgjimore publike, kandidatët paraqitën platformat e tyre për mënyrën se si do të kontribuojnë në sistemin e drejtësisë, nëse emërojnë antar të gjykatës supreme. Gjykata e lartë ka nevojë për të marrë legitimitetin që i nevojitet. Ajo gjykatë nuk ka një strategji. Dhe një institucion pa strategji është vështirë të operojë. Kontriboj për të dhënë në parasysh një format të një gjyqtari, cili tjetë
subjekti i profesional, pra i formuar profesionalisht, subjekti i cili tjetë me moral të lartë, tjetë i ndershëm, i paanshëm. Eksperienca ime në punën kodifikuese në Ministrinë e Drejtësisë. Eksperienca në mësimdhënie, si në universitet, ashtu dhe në shkollën e magjistraturës. Eksperienca që ka patur në mjaft grupe pune dhe komunikimin ndërpersonal me antarët e tjerë të grupeve të punës për të arritur një rezultat të përbashkët. Sfida më e madhe që do të përballen antarët e rinj të gjykatës së lartë është stogu i madh i çështjeve, po si do të ndikojnë tre juristët e shquar në këtë drejtim? Duke filluar nga njësia e shërbimit ligjor, e cila nëse do të riformatohet në kuptim jo të ndryshimit të ligjit, po të shtimit të numrit, apo do të ndihmohet me struktura të tjera administrative brenda asaj gjykate, Gjykata e lartë mund t'japi vendime pilot dhe kështu redukton kohën, por një farë mënyrë zgjidhet edhe 2-3 çështje për njerëz. Mendoj se fillimisht duhet vepruar me shqyrtimin e atyre që quhen emergjenca gjyqësore. Një shembull tjetër do të jepja gjykatën e lartë të Kroacisë, e cila ka një sektor. Aktualisht në gjykatën e lartë presin në radhë për të gjykuar mbi 35.000 dosje. Ky institucion nuk funksionon prej kohësh, përderisa nga 19 antar, vetëm Ardian Dvorani mbijetoi vettingut, ndërsa të tjerët ose u rrëzuan ose u larguan me dorëheqje. Edhe zoti Dvorani me plotësimin e 4 vendeve vakante nga antarët jo gjyqtar, duhet të largohet pasi ka përfunduar mandati prej vitesh. Kolegji posaçëm i apelimit ka shkarkuar nga detyra prokurorin Besnik Cani, antar i Këshillit të Lartë të Prokurorisë. KPA në arsyetimin e këtij vendimi thekson se prokurori Cani shkarkohet për mos deklarim të saktë të pasurisë dhe se gjatë ushtrimit të detyrës së tij ka cënuar besimin e publikut në organet e drejtësisë. Besnik Cani kaloi me sukses komisionin e parë të vettingut, por pas verifikimeve të kryera nga ana e komisionerit publik u kërkuar shkarkimi nga detyra, pasi sipas këtij institucioni ai rezultonte me mungesë të burimeve financiare. Kolegji i posaçëm i apelimit solli si argument edhe marrjen e një banese nga Bashkia e Fierit nga bashkëshortja e Canit, teksa ky i fundit ishte kreu i prokurorisë së Fierit, si edhe pushimin e një çështje ndaj një prokuroreje në Elbasan. Fillimisht prokurori Besnik Cani u konfirmua në detyrë më 27 nëntor 2018 nga trupa gjykuese dhe 2 javë më pas Cani u zgjodh antar i Këshillit të Lartë të Prokurorisë megjithse kishte probleme me pasurinë. Në këtë situatë faktike dhe ligjore. Në kuadër të muajit të kujtesës, Biblioteka Kombëtare Shqiptare çeli ekspozitën Librat e ndaluar të komunizmit. Ekspozita skicon historikun e censurës së artit të shkruarit gjatë regjimit komunist në vendin tonë, ndalimin apo pezullimin e botimeve brenda dhe jashtë vendit. Regjimi komunist në vendin tonë nuk censuroi vetëm ekonominë, lirinë apo fjalën e lirë. Ndikimi i tij u ndje fort edhe në artin e të shkruarit, në botimet shqip apo të autorëve të huaj. Për herë të parë Biblioteka Kombëtare në kuadër të muajit të kujtesës organizoi ekspozitën e veçantë Librat e ndaluar të komunizmit. Ekspozita skicon historikun e censurës mbi ndalimin e qarkullimit të botimeve, fshirjen e emrave apo ndalimin e autorëve të shpallur armiqt të regjimit. Kërkonte që të kishte një kontroll të shkuarës dhe të artët. Dhe është gjithmonë e logjikë që ka çdo diktaturë që mendon që duke manipuluar të shkuarën mundet të kontrollojë të ardhmen ose të sotshmen. Ekspozita hapet me vendimin e gjykatores popullore të Tiranës, publikuar në gazetën Bashkimi më datën 27 mars të vitit 1948, përmes së cilës vendosej heqja nga qarkullimi i librave të dëmshëm për shoqërinë, duke ndaluar Gjergj Fishtën, Midate me Difrashrin, Ernest Kolishin, Kristo Dakon e shumë të tjerë. Drejtori i Bibliotekës Kombëtare Piro Misha tregoi se një vlerë e veçantë e ekspozitës është shoqërimi i saj me një sër dokumentesh arkivor të lidhur me politika dhe udhëzimet për ndalimin dhe pezullimin e këtyre librave. Këtu kemi që nga fillimi vendimi parë në 48-ën, një vendim i gjykate që ndaloheshin autorë të caktuar, një listë shumë e gjatë autorësh, të cilat ikën për arsye qartësisht ideologjike, ose mos në lëmin e fesë, në që quheshin shërbëtorë të imperializmit. Kemi dhe absurditete të tilla që kemi veçuar veç, shumë urdhri që të bëhet karton, domethënë të shkrihet një libër i tërë, sepse aty është një fotografi e pikturës të famshme të Kalido Romenos Motratone, vetëm se ajo ka një kryq thuhet.
Censura vijoi me heqjen nga qarkullimi të veprave të autorëve ose përkthyesve, duke udhëzuar bibliotekën kombëtare të ruaj ato në fondet e rezervë. Pjesë e këtij fondi ishin autor, përkthyes e redaktor si Kasem Trebeshina, Mitrush Kuteli, Bilal Xhaferi, Petro Marko, Dritëro Agolli, Ismail Kadare, Vedat Kokona e të tjerë. Censura nuk përfshinte vetëm fushën e letërsisë dhe krijimtarisë artistike, por edhe veprat studimore në fushën e ekonomisë, bujqësisë apo pedagogjisë, të lidhura këto me dënimin e autorit apo të redaktorit. Ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Por për t'u informuar shikues nderuar në çdo moment të ditës, ju mund të klikoni në faqen balkanweb.com duke shfletuar aty online edhe informacionet e gazetës shqiptare apo duke na ndjekur në kohë reale nëpërmjet live streamit. Me kolegun Edvin Peçi do të vazhdoni më tej, bashkë ndahemi këtu, natën e mirë. Deri atëherë shikim të këndshëm vazhdim. Kalojmë tani me pamjet që vijnë nga Facebooku i kryeministrit Rama për vizitën e tij në familjen e re të Albert Carës, i cili i mbijetoi tragjedisë dhe siç thot kryeministri në përshkrimin e kësaj video kthye me këmbët e tij në shtëpinë e re. Po lesë kusht. Lesë të shia. Të shia më. Po dakojmë. Edhe lesë. Mos e shnosh çik. Qa? Mos e shnosh pak. Kundërt. Jemi këtej. Albert është shkurt nga. Po e di. Si e? Po e di kingi. Mia. Musera do me prit atje në aeroport si isha këtu. Isha jashtë edhe s'munda të vija, po pash diçka shkoj mirë. Zoti kryeministri, ju po që tash në dorë, po jam pas gjithmonë në rreth. Që nga ajo ditë e zezë që na gjithë rreziku, derisa jam këtu në Shqipëri kam pas në rreth. Se më ke fut në balla ditë, më thonë do ta bëj zoti mi, mos më ke thonë. Po me të pa kështu nuk do të kisha njoft. Krahasim me zonjën kur unë e pash në ato të Facebookut, thash ku është Alberti, se thash nuk duk fare si njëri person. Po ditë ishte i kompleti transformum në goditjet si duhet ta. Goditjet Po ishte shumë, ishte ndryshe komplet, ishte i hintur. Jo, nuk u njëjte. Po jo, fare, unë kur e pash tash ku është. Alberti në shoqëruan edhe mjekët italianë, edhe mu më duk të mamë si mjekë. Akoma për të të në Alberti. Faleminderit kryeministri që bëne gjithçka për ta sjellë të gjallë. E shove deri ke porta avionit, u interesova u lidhe me ministrin e shëndetësisë të Italisë dhe bëne gjithçka ti që ke qenë në korrent të çështjes të shëndetit të tij. Ju falenderoj shumë gjithçka që keni bërë për ne. Po jo, më që falenderit, Por Berti është diçka, po ne jep kuraja ne. Me që japin ti, ky po ne jep kuraja. Po shkova e pas në spital në Itali, unë u befasova, a i lep të kuraja mu. Dhe për këtë e përgëzoj djalin e Xhaxhait që ka këtë kurajë që do të morin eksperiencë dhe tjertë, se njerëzit kanë mësime, kanë dhe idhrime. Do të forcohesh. Dhe bravo, Berti, kështu të qëndrojsh, Perëndia na bon, robi s'na bon. Inshallah bon edhe ma mirë se sa nuk është tani. Po, shuje në rrëllë s'ke apo ti me i gjithë? Jo, jam normal, kam pak. Akoma kam nevoj për fizioterapi. Terapima do kollaj. Ke rezistenta gjujt e një, po kështu jam normal. Po kalove shumë, jetës? Shumë. Shumë, edhe... Dhimja fizike është diçka tjetër me dhimin struktor, edhe ma letësuar. Faktikisht, më në parë shpresa të ishi shumë, promoston do më thonë zero. Pjesën e revizjes, se gjithë problemi ishte ato, kishte mundësi me
Në fillim ata thanë që është me shpresë shumë të vogël që E vapet si shpresë ka qenë, thoni që kam të mirë për gjithë shka. Të bëjnë gjithë shka, po vashu, thanë qoni në një vënd të super specializum, se ndryshe nuk ka përzeret. Edhe pastaj Me se unë kam thënë, me vërtet kam qenë koshqen, kam ndjekur komplet ngjarjet e mia, më thënë që kur ka ndodhur momenti i vështirë, më fjalë pika kritike që i ka ikë disa herë në kamp, kam parë fëmijët e mi që fluturuan para me, e derisa kam parë vetëm në ku nga nga avioni në Bari, më kanë futur në spital. Pastaj mund të kem humbur një 24 orë. Një fjalë isha si tip klapie, si tip tut, por si që më thanë, vëllezër, si që më thanë njerëzit, e disa që jo gërë nuk e dhije. Ka kemi të të në salë. Kam bërë shkencë kam. Nuk e dhije me vërdet. Gjire për më kanë zirë, thështë kujdesin, kanë ngellë kamet mrena. Kam të kisha me vetën, po ishë në tijë, ishë në botërur, nuk e ndje. Qendror, mjekët, nuk e përballon doktor, është shkencë, në vete është puna e Zotit në ratë parë, puna juaj, puna mjekëve italianë që në përgjigjen shumë human, kanë trajtor dhe disa skavët dhe. Pastaj është dhimbje fizike është diçka tjetër, dhimbja shpirtërore ma lehtësohet ju. Vëllezërit, miqt, dashamirë, ju në ratë parë. Edhe më kam, edhe më trupi, edhe më bëj gjithfarë, qetësor, dhe gjumi aty. Kjo, më hoqet ju. Edhe në rinë është e gjitha plot aty. E gjitha plot aty. Me thonë drejtë dhe shtri, unë e kisha gjithë kohës, dhe le flisin, e kisha gjithë kohës të i pytje që që do ndodhi ku të marrësh vesh se që kanë lënë mrapa. Edhe thosha, edhe gjithë ajo, se ti e di shumë mirë ishte mos me pas telefon, mos me pas televizor, mos me pas kontakte. Po ti e ndjeje, apo si ishte puna të shqe? Ti e ndjeje vetë që kishtë ndodhë një gjëre të mëshme? E ndjeje se pa shërënoja, thonë. Kam qenë në gjeni, si qëmë sot, dhe më kisha dhimbje, dhjete e punë, edhe kisha mungesë shumë marrë, për atyre se tavën e betodë kisha mund këtu, nuk më të hapej gjoksi. Më vim se ajri që thithja, se të mbarot ajri. Të pak të në thoja, kur më ftofën gëndët, tash pak të me ta rozë dhe jetoj. Preke, anti ku qoftë, tash të jenë punë të e zotë, preke trupin e djarit vogël, ishte i njohët, pas e erdhe më ftofë ndorë. Kisha frikë të thrisja djarit, se në kërkon të ndim, nuk isha i zotë t'jepja ndim. Edhe prisat më thonin në gjanë vlezrit, nuk më thonin. Telefonat me më shifnin, kur kishën e problem të telefonit të gjën jashta, telefonin me dhja që ishte këtu, kisha ngellë në rënoja. Dykur, konsultoheshin vlezrit gjithmonë me mjekët dhe me psiqiatrit. Në zisa sanë që kam bërë me psiqiatrit. Mos i tregoni, unë e ndjeja diçka që ka ndodhur diçka kopshme, mi po prapse shpresoja. Nga njërën, thanë gruaja mund të shpëtoj, kanë që Macedonia, kanë që Vanekë, mund të këse, e kështë mbaruar, pa. Kur një seansë, se si u përpjasa me dvogë në qimin, e veshtuat, e veshët, e madhët, o, Berta, kanë një mbal kaq kafe, kanë të... Po si rreshtua? Filani, emrat e pjestarve të në pjesë. E ndija, por prapë se prapë, kur ma thua, kur ma është, diçka e fortë. Se gjithmonë shpresa, hama se i shala. Halal, Zotit, i luta Zotit, Zot më lemendjen. Zot më lemendjen. Se po si ishte mendja dhe kama e blora nuk ishte, as fiziku nuk ishte. Kjem ma gjithë forë. Ati u bina me vërte, si që jemi në to kështu, edhe Zoti është nesnesh. Kemë bërë atë gjithë shka. Kujtohet që më thejmë aty në barel? Kujtohet shumë. Mendimin tuaj dhe Zoti do të bëtë mirë. Jo. Ose më zhitë më thej. Jo, më pytë më thejmë kusht tjetër të se e kam të ftohtë dorën kusht tjetër. Kështu, e ke pasë në është e vërtet. Shumë e vërtet. Shumë dhe kusht tjetër, se më bëjë... E ka shpetu kusht tjetër. Po jo, më bëjë...
Ishte të fise edhe kisha edhe maskën. Maska, nuk linde. Edhe në një moment, u e di, hoqja unë do. Po, magjesh. Hoqja unë se të s'pënë bande me dhe. E më bande 5 ditë. E kam stot dorën dhe. Kam stot dorën dhe kush tjetër. Ashtu ka qenë. Edhe unë kthe I them doktorit e tjetër, më thamë, ta them bravo, se më thamë, kanë I gjithë. Me në shifon. Gjëra që njërë të shëri bin të embra jura, e bën në farta, e bën... Po gjithë që e mba një ju shë, një thonë që tjetë në regu me fiqirin, me katonin e erë, të vërë erë, të vine. Tu, pëllon regu pi, pëllon panë, pëllon dorë, pëllon gjitha. Gjitha e bëj halal, gjitha e bëj qëta, po edhe ashtu, edhe gjitha me gjithë këndotësi, do të thoshtë I shpia një tjetër, okej. Nuk e shtë një në shpia, nuk e shtë një... Po ju ma hoqen, gjithë qka. Morët gjithë ka pjesë nga dhinja ine, morët gjithë dhe më maletësua. Unë bëjë humor në Itali, I bërë italianë të flasë në Shqipë. Bëjë humor me ta. Thot doktoreshë, Alberto, ju shqiptarë rinë në rrëse forë. Që gjithë tjerë doktoreshë dhe... Jo tha... Nuk e di që është puna juaj, e ka pjatë leksion që mjetë e... Nësë po marrin veç vetë, si shpuna jam, do marrin veç vetë në Itali. Jo tha... Nëse ke marrë veç vetë. Jo tha, si ku ndryshoni, jeni shumë potenta. Po ne punoj me mendë, punoj me komendor. Në kuptimin asaj që... Në tajtur njështë nëse. Mirë. E jam nga ana profitaksilit, dhe nga ana humane, kam bërë që ditë, shumë humane, shumë humane. Ishte shumë rëndë. Janë disa gjëra që... Ajo ishte dita rrëm nga do, me gjitha do... Ajo volja të ishte. Pa gjenë. Ta gremi shletë për vetit? Pa tjetër. Misën e erë? E misën e erë? Dhe po t'i javën dhe ti diçka po t'a pimë. Jo, ti që ta. Bëjmë t'ilari. Ndojshë momente nga vizita e kryeministrit Rama në shtëpinë e re të Albert Carës nga Thumana në Kamës. Kujtojmë se Albert Cara ishte I vetmi nga familja që arriti të mbjetoj tërmetit, u trajtua me shërbim të specializuar mjekësor në Itali dhe tashmë kthehet dhe jeton tashmë në shtëpinë e tij të re në Kamës. Duke mbetur tek situata e tërmetit, 350 familje po trajtohen me bonus qiraje dhe janë bërë 1400 aplikime online për procesin e rindërtimit në Kavaj. Kështu deklaroi në një intervistë për News24 kryebashkiaku I Kavajës Redian Krali. Ai premtoi se asnjë qytetar nuk do të mbetet pa u ndihmuar. Ndjekim tani intervistën e realizuar nga kolegu Kelmen Baçi. Zoti kryetar, si e përjetua tërmetin e 26 nëntorit dhe çfarë hapash mori institucioni që ju drejtoni për ta përballuar këtë situatë? Përveç ndjesive individuale dhe familjare, për shkak të funksionit detyrës që kam shtetërore si kryetar bashkie, dolëm direkt në terren në orët e para mëngjesit, ku ngritëm dhe grupet e punës. Vazhduam me evidentimin në radhë parë për jetë njerëzish. Fatmirësisht, Kavaja nuk pat humbje në jetë njerëzish, vetëm në dëme materiale. Vazhduam pastaj me evidentimin e banesave kush ishin më rrezik që të nxirreshin njerëzit për jashtë, të merreshin masa më teshme. Ku ngretëm pastaj dhe 2 qendra emergjence, një në Syne dhe një në stadiumin e Kavajës, për të marrë masa për të akomoduar njerëzit që ishin dalë nga shtëpitë e tyre. Pastaj mas dite patëm dhe një takim me kryeministrin e Shqipërisë në zonën e Golemit, ku bëm një thirrje dhe të gjithë pronarëve të hotelit, ku hapën dyert që vazhduam dhe me akomodimin e një pjese në hotel dhe një pjesë që ishin në fshatat e thella, ku akomoduan me çadra, ku nuk lëshin shtëpitë e tyre për arsye të gjëzgjallë që kishin. Ishim ende në kushtet e emergjencës, por kush ishin hapat konkrete që ndërmori Bashkia e Kavajës për t'ju ardhur në ndihmë të gjithë familjeve apo banorëve të prekur nga ky tërmet në Kavaj? Bashkia e Kavaj t'u qëndru pranë
të gjithë banorëve, ku pat realisht një sensibilizim të jashtëzakonshëm dhe vetë të qytetarëve të Kavajës, ku vëllezër, ku shërit e vetë hapën dyert, i pritën në shtëpitë e tyre. Një pjesë pastaj u akomodua në hotel. Ku në hotel e pastaj në ditët në vijim, ku kishte edhe lëkundje, ishin edhe çështje paniku, i ndetëm shumë afër të gjithëve, realisht me gjithë grupet, me gjithë stafin e bashkisë. Dërguam pastaj dhe nga DSHP-ja dërguam mjek nëpër spitale, dërguam edukatore për të bërë që bëm kopësht në hotelet e territorit të Kavajës. Dërguam mësuese, ku u zhvillonte mësim gjithçka, ku i nevojitet çdo njeriu. Pastaj patëm një ndihmë të jashtëzakonshëm nga gjithë trevat, ku gjej rastin edhe të falenderoj nga Kosova, nga Bojanovski, nga Malizi, nga Bashkia e Elbasanit, Bashkia e Gjirokastrit e shumë bashki tjera, u solidarizuan në ato momentet e para, ku ishin çështje dhe na ofruan që nga ushqimet dhe veshmafje. Na sollën dhe xhandima. Në kohën kur qyteti ishte ende në fazën emergjente dhe lëkundjet vazhdonin, çfarë ndihmash të tjera ofroi Bashkia e Kavajës për qytetarët e prekur nga ky tërmet? 2 ditë e para, zjatë sipas vendimit qeverisë mori, u mbyllën qendrat e emergjencës, kjo e stadiumit dhe pjesa e Synet, u akomoduan nëpër familjarët e tyre dhe në hotele. Bëm një grup pune pastaj ku i shkoshim në ndihmë dhe të gjithë dhe nëpër fshatra ku nuk ishin braktisur shtëpiat e tyre, që ishin me çadra, dhe të gjithë familjet në nevojë ku ishin prekur nga tërmeti. Ku i dërguam ndihma që nga veshmatjet, ushqime e tjerë, ku kishim bërë dhe 2 qendra, ku kishim gjendjen magazinore. Dhe në çdo ditë i ndashim me grupet e punës, në çdo ditë i ndashim ushqime të gjithë familjeve. Po ata që u strehuan tek të afërmit, a pati asistencë ndaj tyre nga ana e bashkisë? Po, ka pas asistencë, si thash dhe më parë, si nga veshmatjet, ashtu dhe nga ushqimet dhe gjithçka që i nevojitet çdo familjari. Pas përfundimit të procesit të verifikimit, nisi menjëherë procesi i bonusit të qeras. Si është vepruar në Bashkinë e Kavajës me bonusin e qeras? A i kanë marrë të gjitha familjet që kanë pasur nevojë këtë bonus dhe a ka pasur probleme ky proces, nëse po, cilat kanë qenë ato? Sipas gjithë bashkëpunimit që patëm edhe me Bashkia dhe me Ministrinë e Turizmit, për arsye të sezonit turistik që po afron, shkuam në hotele, i njoftuam dhe gjithë njerëzit, sipas gjithë njoftimit për kacë që kanë qenë. I kemi hedhur në Këshillin Bashkiak, ku aktualisht kemi 350 familje që e kanë përfituar bonusin e qeras, janë me qera. Dhe kemi gjetë komplet një dakordsi ku u larguan nga hotelet dhe sot janë në të hapën e tyre dhe një pjesë që është 350 veta janë me bonus qeraje. A ka pasur familje që nuk kanë dashur ta marrin bonusin e qeras pavarësisht se kanë qenë prekur nga ky tërmet? Jo, absolutisht. Ne pas 2-3 probleme shumë vogla dhe është gjetë me një herë zgjidhje, ku kemi pas dakordsinë me njëri tjetrin. Ajo është dhënë ndihmë nga qeveria sa i takon procesit të bonusit të qeras apo edhe nga Instituti i Ndërtimit? Po. Akostatimet e para, si që thash dhe më lartë, ishin nga grupet e inxhinierëve të bashkisë dhe të inxhinierëve me licencë nga jashtë, ku e përgjigjen këtyre stime. Pastaj është Instituti i Ndërtimit që bën akostatimin e thellëzuar. Dhe ajo e ndan përfundimisht, kush është për një riparim, kush është për prishje, për demolim të plot, të ndërtesës, shtëpi individuale apo pallat qofte, çdo qofte. Si është vepruar me bonusin e qeras në Kavaj? Sipas familjeve, përfrymë me certifikata, i kemi sipas FDM-s ligjit në fuqi, i kemi hedhur në Këshill Bashkiak, të miratuar të gjithë me emra dhe vazhdon në çdo moment. Është e hapur, bashkia ka qenë gjithmonë e hapur gjithë ditët e javës, 24 orë dhe çdo diel e hapur. Kush ka ardhur ka aplikuar, sipas të tjerëve, sipas që i kemi shkuar edhe vetë, i kemi dërguar dhe në çdo moment unë pres prap. Kushdo që vjen, bën sado familje që vjen prap, thras Këshillin Bashkiak, i miratojmë dhe përfitojnë direkt bonus qeras që e kanë marrë pagesën. Përfundimi i procesit të bonusit të qeras i la vend në një procesi tjetër, atij të rindërtimit. Në çfarë faze jemi aktualisht në këtë proces dhe si ka shkuar i gjithë procesi?
Ky është një proces realisht që kërkon kohën e vet, është një proces i gjatë, po jo pafundësisht, ka fatet e veta, gjithçka. Aktualisht jemi me aplikimet, jemi 1400 aplikimet deri tash që flasim. Ku i bëj thirrje realisht dhe këto 2 ditë që kemi kohë, deri me datë 28 është afati i fundit. Duhet përfitoj nga rasti të bëj edhe një herë thirrje të gjithë qytetarëve të Kavajës të vinë të aplikojnë kush është i prekur nga tërmeti. Sepse mbrapa do të ketë gjithmonë një hap tjetër, do ketë grupe pune, do ketë njerëz që do evidentojnë dhe këto 1400 veta që kanë aplikuar, do shikojnë edhe një herë vetëm, ku do kemi, siç kemi pasur një dëgjesë publike, do të kemi me datë 3 një dëgjesë publike në Kavaj dhe me datë 6 do të kemi një dëgjesë publike në njësinë në Golem. Nga 1400 aplikuesi, ka persona, familje apo banorë të tjerë që ende për arsye të tyre nuk kanë aplikuar? Po, realisht kjo ka qenë dhe dje që kam diskutuar pak me grupet e punës dhe me administratorët e lagjeve, ku ka një numër shumë i vogël, një numër banorësh që nuk pranojnë të aplikojnë para. Kanë pretendimet e tyre, unë gjej rastin të i bëj prapë dhe një herë thirrje që të vinë të aplikojnë. Se realisht janë të prekur nga tërmeti, të vinë të aplikojnë. Që nesër mos ngrenë një pretendim tillë që s'ka kanë ardhur, ne i kena marrë çdo gjë. I kemi edhe me emra, po nuk është momenti këtu të i bëjmë me dije, i kemi marrë kush nuk pranon, i kemi marrë. Po është një numër shumë i vogël realisht, që nuk pranon bëjë as aplikimin asgjë. Ky proces i gjithi në tërësi, a ka mundësinë e ndërhyrjes ju personalisht apo edhe administratorët për të favorizuar apo ndikuar negativisht tek një aplikues? A mund të ndërhyjë kryetari i bashkisë apo kryetarët e njësive administrative për të favorizuar individ caktuar? Apo është një proces që nuk e përfshin, jo vetëm drejt për drejt, por edhe në mënyrë të fortë, drejtuesit e institucioneve lokale? Në mënyrë kategorike, nuk ka të bëj fare as administratorët e njësive, as unë si kryetar bashkie, nuk kam tagrin absolutisht fare për këtë proces. Është një proces që ka shumë hallka dhe shumë zinxhira, ku është instituti që e përcakton. Kush e përfiton, kush se përfiton, është DS1, DS2, DS3 deri DS5. Kështu që është një hall tjetër që nuk ka lidhje fare bashkia. Bashkia bën vetëm një organizim, një koordinim të gjithë kësaj gjëje. Edhe me dashun nuk ke si e bën, nuk ke si e realizon atë gjë realisht. Pra qytetarët e Kavajës që janë prekur nga tërmeti duhet të qetësohen sepse askush nuk ndërhyn për të favorizuar apo të disfavorizuar dikë. Për këtë pjesë ju siguroj komplet. Ju siguroj që nuk do ketë asnjë lloj ndërhyrje fare. Dhe nuk ka si e bën dhe ndërhyrje. Nuk ka arsye. Nuk ka një rrugë, ma thuj një rrugë vetëm si mund ta bësh. Ku janë shumë zinxhir kësaj gjë. Është një fazë që realisht është në vazhdim çdo gjë. Nuk ka. Plus që realisht e kemi porositë nga kryeministri, nga shumë gjëra, është një proces që do të marrë realisht shumë i drejtë. Kush është i prekur do përfitojë. Kush nuk është i prekur, absolutisht në mënyrë kategorike, jo më katë thash dhe më lart, ke 1400 aplikantë që mund të kenë bërë poshtë, do ketë dhe një fazë tjetër që do vërtetohet gjithçka. Kush është i prekur do përfitojë. Sipas përcaktimit që ka bërë instituti. Në çfarë faze është i prekur? DS1, DS2, DS3 apo DS4 apo DS5? Si do të veprohet me banesat që do të shemben në territorin e Kavajës, duke nisur nga ato private, pallatet, por edhe institucionet publike arsimore? Aktualisht janë miratuar 2 sajte për zonën e Kavajës, ku një sajt është sajti i Kavajës është miratuar pranë parkut dhe sajti i Golemit është një sajt në Golem që është miratuar, ku do rindërtohen dhe pallatet. Jemi tratativa me dëgjesë publike për arsye dhe shtëpive individuale. Për sa i përket pastaj dhe shkollave, kopshteve, janë 9 total për riparim, 6 total për riparim dhe 3 janë për themolim total, për të rindërtuar nga themelit. Do ndërtohen aty ku janë shkollat apo në vende të tjera? Po, aty ku janë shkollat. Duke qenë se kemi ardhur në fund të kësaj bisede, çfarë mesazhi keni për qytetarët e Kavajës të prekur nga kjo fatkeqësi natyrore, siç ishte tërmeti 26 nëntorit? Dua t'i siguroj që unë si kryetar bashkie dhe qeveria do ta ndjek dhe vetë personalisht këtë proces, derisa të gjithë bashkëqytetarët e mi të hyjnë në shtëpitë e tyre, të gëzojnë shtëpitë e reja.